إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدًا عبده وحبيبه ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله وأطيعوا، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Të gjitha adhurimet dhe falendërimet janë vetëm për Allahun Azze ve Gjelle. Vetëm Allahun Gjelleshanuhu e falendërojmë dhe vetëm prej Allahu Gjelleshanuhu ndihmë kërkojmë. Atë të cilin Allahu Gjelleshanuhu e uzon nuk ka kush e humb, dhe atë të cilin Allahu Gjelleshanuhu e humb nuk ka kush e uzon. Dëshmojmë se nuk ka zot tjetër pos Allahut subhanahu wa ta'ala, dhe se Muhammed Mustafa ja sallallahu alaihi wasallam është robi dhe i dërgumi i tij. Salatet dhe selamet me të përzemër të qofshin mbi profetin ton Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij të ndershme, mbi sahabët e tij të ndritur dhe mbi gjithë besimtarët muslimanë që do të vinë deri në ditën e gjykimit. Allahumma amin. E falenderojmë gjithashtu Allahun Gjelleshanuhu, i cili na bani nga besimtarët musliman, na bani të jemi nga ummeti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që është ummeti ma i dashur, ummeti ma i mirë mbi sipërfaqen e tokës. Gjithashtu e falenderojmë Allahun Gjelleshanuhu, i cili na bani të mundur të ja arrijmë kësaj dite të madhe, sepse jemi në ditën e Xhuma, është fest për besimtarën musliman, jemi në 10 ditë në fund muajit mandrushëm të Ramazanit dhe jemi në muajin e Ramazanit. Por shpresohet se mund të jetë edhe nata e Kadrit sante insha Allahu Taala, mas mirit edin Allahu Azza wa Jall. Andaj falenderojmë Allahun Gjelleshanuhu pa mas, e falenderojmë Allahun Gjelleshanuhu për gjithë shka që na ka dhanë, dhe falenderojmë gjithashtu Allahun Gjelleshanuhu që na bandit mundur tja arrim edhe fundit të mujit madhrushun të Ramazanit, duke ju përgjigj urnit të Allahut Subhanahu wa Ta'ala, duke agjeru Ramazanin, duke fal namazin, duke kry edhe adhurimet e tjera të cilët besimtarët dhe besimtarët i kanë shtu në mujin e Ramazanit. Të ndërum gjemat, të ndërum velezër dhe motra, si që edim, adhurimet ose i badetet që i bajmë dhe Allahu Gjelleshanuhu ndahen ose mund t'i ndajmë me tre loje. Janë adhurimet e cilat i bajmë vetëm me trupin ton, pra shahadeti, si që është namazi e kryjmë vetëm me trupin ton. Ka adhurime ose i badetet e tjera të cilat kryhen me pasuri dhe me trupin ton. Dhe prej këtyra adhurimeve është edhe është zekati apo sadakaja e fitrit, ku insha Allahu Taala do të ndalemi shkurtimisht tek sadakaja e fitrit, mirësitë që ka ajo, 2-3 pikat e tjera dhe 2-3 njoftime të cilat na vijnë nga myftinia e Shkodrës, dhe do të përfundojmë insha Allahu Taala. Sadakatul fitr ose zekati i fitrit është një adhurim që është me anën materiale. Këtë adhurim e kanë për detyrë ta zbatojnë besimtarët musliman, të cilët zotojnë pasurinë në vlerën e nisabit, sasi kjo që mjafton për nevojat ditore të një familje apo pak më tepër, si dhe për ata personat të cilët i kanë nëngujdestarin. Nëse këto persona ja arrin festës së madhe të fitur bajramit, atëherë për gjithë se cilin individ duhet që të jepet fitër. Zbatimi i këti adhurimi është vajib, pra është i detyrueshëm për çdo besimtar dhe besimtare. Sadakaja fitrit është detyrim për çdo person në familje pa marë parasysh moshën e tyre. Në një hadith thuhet kështu: jep një sadakan e fitrit për njerëzit të cilët i keni nën kujdestari. Gjithashtu, Abdullah ibn Omeri radiallahu anhu të regon: profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam e ka caktu për detyrim sadakatul fitrin
për Ramazanin thët në masën një sa, pra është një masë ushqimore, pra me hurma, ose një sa elb për personat e lirë, apo edhe për ato që janë sklav, pra për burë apo për grua pa marë për asysh për çdo musliman, pra është e detyrueshme dhënia e sadakatul fitrit. Sadakaja fitit e ndërum gjemat është ba detyrim, pra është ba vajib në vitin e dytë të hijretit, atëherë një kosish pra kur është ba farz edhe muaj i madhrueshëm i Ramazanit. Kjo sadaka, kjo dhënje e detyrueshme e muslimanve gjatë muajit të Ramazanit është një adhurim për mes të cilit muslimanin rradh par afrohet me Allahun subhanahu wa ta'ala. Me sadakan që japim, ne shprehim falenderimet tona ndaj krijuesit të gjithësisë për dhuntit dhe për të mirat që na ka dhënë gjatë gjithjetës tonë deri në këto momente. Me këtë adhurim, ne falenderojmë Allahun xhelleshanuhu edhe për vetin tonë, por edhe për gjithë familjen dhe antarë të familjes. Por njëkohësisht, me dhënien e sadakatul fitr, ne insha Allahu Teala në radhë parë kënaqim Allahun subhanahu wa taala, por kënaqim apo ju gëzojmë zemrat edhe atyre të cilët janë nevojtar apo të cilët janë jetim apo skamnor, të cilët me vetjet kanë nevojë për anën materiale. Gjithashtu të ndërum xhamat, sadakaja e fitit është edhe falëndrim ndaj Allahu xhelleshanuhu, i cili na mundsoj që të flutsojmë agjerimin gjatë muajt madhërueshëm të Ramazanit. Nga ana tjetër, për muslimanët që kanë agjeru, sadakaja e fitrit është edhe një plotësim i mangësive të këti muji dhe pastrim nga gjonët e pahishme të cilat mund t'i këndodh agjeruasit gjatë agjerimit. Pra ndryshe, sadakaja e fitrit e përsos agjerimin e gjithë se cilit prej nesh nga mangësit, nga fjalët e tepërta, nga fjalët e kota, apo ato gjonët e cilat nuk janë kenë as pak të hishme. Sadakaja e fitrit duhet që t'jepet para se të falet namazi i Bajramit. Ibn Abbas radiallahu anhu transmeton se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një hadith të tijen ka than. Pra, thot kështu, profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam e bani zakatin, sadakatul fitrin, pastrim për agjeruasin nga fjalët e këqija, dhe e bëri thëtë atë ushqim për të varfrin. Andaj, ku shjep para Bajramit, kjo është sadaka, sadakatul fitr e pranuar. Por ku shjep pasit falet namazi i Bajramit, atëherë ajo konsiderohet tek Allahu xhelleshanuhu si një sadaka e thjesht dhe nuk është pra sadakatul fitr. Prandaj, deri në akşam të natë të ditës së dile, ta themi ne, duhet gjithë se cili prej nesh me nxjerr sadakatul fitrin nga shtëpia dhe me e adresu, me e qu atje ku e ka bën jetë, ku e ka zemrën e qetë apo ku e ka zemrën rahat. Gjithashtu në ndërum xhamat, në fund të këtij muajit madhërueshëm të Ramazanit, krahas adhurimeve të tjera që i kina bëj, kina shtu, duhet që të bëjmë shumë edhe dua. Të bëjmë shumë dua për agjerimin ton. Krahas duave të tjera që ne i kemi të zakonshme, të bëjmë dua për agjerimin ton, që Allahu xhelleshanuhu na japin shpërblimin e agjerimit, na japin mirësit e agjerimit. Sepse sahabët ndërruan pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në fundin e Ramazanit, pasi kalon të Ramazani edhe muj mrapa, ndoshta gjysën e vitit, e kalonin ndërt e tjera, duke i bë dua Allahut xhelleshanuhu që Allahut jo ketë pranu Ramazanin e kalum, dhe në pjesën tjetër të vitit e lutnin Allahun xhelleshanuhu që Allahut ju mundson të t'ja arrin Ramazanit tjetër insha Allahu Teala, sepse janë mirësi të pa kufishme. Gjithashtu të ndërum xhamat, duhet që të para përgatitemi detyrimisht edhe nga ana materiale
edhe nga ana shpirtërore, por edhe nga ana sociale për Fitr Bajramin. Fitr Bajrami është festa e kthimit, se vetë fjala fitër vjen nga natyrshmëri. Fitr Bajrami është festa e kthimit në atë që është normale. Dhe Bajram të vërtet, festë të vërtet kanë ata të cilët në fillim të Ramazanit i kanë dhënë besën Allahu Gjellëshanuhu, e kanë përmbush dhe përmbushja e besës, mbajtja e fjale si i kanë dhënë Allahu Subhanahu wa Ta'ala, është fest për besimtarin për 3 ditë me radhë. Kjo është festa e vërtet e Fitr Bajramit. Por, në shpia tona duhet këtë ndryshim me gjithçka, edhe me ambientin, edhe me çdo gjë që tjetë e mundur, sidomos kundrejt fëmijëve, që ta ndjejnë me të vërtet se janë në ditët e begata, në ditët e festës të Fitr Bajramit. Gjithashtu të nderuam xhamat, një këshill tjetër për këto ditë që na presin, këto ditë festash, është që të ruhemi nga haramet dhe gjanat e ndalume, të cilat shpeshherë i hasin e për shtëpijat e muslimanëve, Allahu na ruaj. Jemi duke përcjellë Ramazanin, jemi duke festu Bajramin, dhe nëpër sofrat apo nëpër tavolinat e familjeve muslimane ka pije të cilat janë të ndaluara, janë haram, apo gjëra të tjera të cilat nuk janë as pak të hijshme dhe nuk i shkojnë një familjeje muslimane. Andaj jemi të kujdesshëm insha Allahu Taala. Gjithashtu të ndërrum xhamat, sadakaja e fitrit për këtë vit e vendosur nga komuniteti musliman i Shqipërisë është 4000 lek të vjetra për çdo person, për çdo individ të familjes. Nëse ke 4 anëtar në familje, herë 4, 16000 lek, apo nëse ke 5 veta, 20000 lek, është minimumi që duhet paguajnë gjithë secili kryefamiliar për familjen e tij. Gjithashtu të ndërrum xhamat, komuniteti musliman i Shqipërisë ban edhe një njoftim tjetër në lidhje me organizimin e haxhit që do të realizohet në muajt që vjen. Sipas marrëveshjeve dhe sipas vendimeve të Ministrisë së Haxhit të Arabisë Saudite, ka dalë vendimi që mund të kryejnë haxhin ata që dëshirojnë, edhe për shqiptarët. Prandaj ato që janë interesum, që e kanë bënë, që i kanë mbledh edhe kursimet e tyre, mund të interesohen për detajet të mëtejshme, ose do t'ju përcjellim në detajet e mëtejshme nga Myftinia Shkodër apo në çdo vend tjetër. Por kërkohen ato vaksina dhe masat e Covidit, por insha Allahu Taala si vjet haxhi do të jetë i hapur për të gjithë. Insha Allahu Xhelleshanuhu na i pranon të gjitha adhurimet tona. Gjithashtu të ndërrum xhamat, medreseja e Shkodrës Dega e Djemve, ditën e parë të Fitr Bajramit, ka pret vizita, pret që të vinë për të bëjë Bajram, për t'i përhajru Bajramin njëri tjetrit, xhamatin e xhamis, prindrit e fëmijëve, lagjen për rreth, pra nga ora 9 deri në orën 11, pra tek ambientet e medreses së Djemve, jeni të mirë pritun insha Allahu Taala. Elusim Allahun Gjellëshanuhu që Allahu Azze ve Gjell imanin dhe besimin ton të ashtojnë, besimin zemrat tona të forcojnë, inshallah Allahu Gjellëshanuhu i afron, i bashkon zemrat e muslimanve, inshallah Allahu Gjellëshanuhu na i ka pranu të gjitha adhurimet tona që kena ba dhe që do të bajnë në të ardhmen, inshallah Allahu Taala. Elusim Allahu Gjellëshanuhu që të smurt musliman të i shërojnë, inshallah Allahu Gjellëshanuhu na ban risk që të jemi me gjithë familje tona banor të Gjennetul Firdaus, inshallah Allahu Gjellëshanuhu në arun për i dënimi ti, inshallah Allahu Azze ve Gjelle në bënd mundu që fryma jon e fundit me ken, eshhedu an la ilaha illallah ve eshhedu anna Muhammeden abduhu wa rasuluhu. Amin, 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 velhamdulillahi rabbil alemin.